këshila që than, pa ta kërkur dikush, nuk bën me adhon e bën vet. Kur thush, bën me adhon këshila, më s'jep këshila dhe vet në atë aspektin, sepse si ki mas pari me bas këshila, kjo është, bësh kontradikt me vetin edhe flet diçka tjetër, thët diçka tjetër, ka që e meron vëmendje, kuptoj. Hajde të fama!